Shkus të nderuar, mirë mbrëma. Sonte për të shpalosur programin e tyre, në studio kemi të ftuar përfaqësuesit e koalicionit Pdk-Aak-Nisma. Besim Beqaj nga Partia Demokratike e Kosovës, pjesë e koalicionit me Nismën dhe Aakën. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhe. Mirë mbrëma, mirë se gjej. Makbule Shkodra nga Aleanca për Armërinë e Kosovës, pa ashtu pjesë e koalicionit me Pdk-n dhe Nismën, dhe Bajram Hasani nga Nisma, pjesë e koalicionit me Pdk-n dhe Aakën. Po fillojmë me juve zoti Beqaj, çfarë përmban koncepti juaj programor me të cilin synoni që të merrni votën e qytetarëve? Po nga dhim, s'pari dua t'ju përshëndes juve dhe gjithë shikuesit e Radio Televizionit Kosovës, Partia Demokratike e cila tani më ka hyrë në një koalicion të gjerë, është koalicioni fitores, është koalicioni i cili synon që prioritetet dhe vendimarrja të jetë në nivelin më të lartë të mundshëm. Ajo çka ne gjatë këtyre ditëve dhe muajve në krye me kryetarin Veseli kemi bërë është se kemi kaluar mbi 100 ditë nëpër qytetet, nëpër fshatra, duke vizituar, duke takuar njerëz, duke dëgjuar qytetarin. Dhe normalisht pastaj kemi pas edhe shumë e shumë takime me ekspertë ndryshëm, të cilët pas dëgjimit është dashur që të shohim, t'ju japim rrugë të gjitha atyre problemeve të cilat i kanë qytetarët e Republikës Kosovës, dhe në këtë drejtim ne kemi një platformë, e cila quhet platformë për një shtet të zhvilluar me një ekonomi të qëndrueshme dhe një shtet të sigurt për secilin qytetar në Republikën e Kosovës. Dhe mbi bazën e asaj dhe koalicionit ne tani më kemi një bashkëpunim të mirë edhe me Aleancën për Armërinë e Kosovës edhe me Nismën. Kemi harmonizuar pikat tona të platformës të cilat në vijim do të pas datës 11, pra pas fitores madhe të cilën do ta shënon ky koalicion, ne do ta shndrojmë të në një program qeverisës i cili do ta mundson që fillimin e ri të cilin neve si Parti Demokratike e kemi prezantuar këto ditë dhe do të vazhdojmë ta prezantojmë para qytetarëve të merr rrugë dhe të merr orientim. Pra cilat janë prioritetet tona? Ne në fokus themelor kemi vënë ekonominë, një ekonomi e cila do të jetë krejtësisht ndryshe, një prioritizim buxhetor krejtësisht ndryshe, marrë parasysh që shteti ynë ka kaluar në faze të ndryshme. Ne besojmë që fokusi jonë do të jetë në buxhet për ekonominë, për ndërmarrjet e vogla, për të rinjt, për gratë, dhe duke i ndihmuar me fonde të ndryshme zhvillimore të gjitha ato ndërmarrje dhe ndërmarrës të ri të cilët kanë dëshirë për të krijuar vende pune. Pra kërkojmë që sektori privat të jetë në fokus dhe punësimi të bëhet punësimi qëndrueshëm me fokus në sektorin privat. Prioriteti i dytë është shëndetësia. Është një prioritet i cili synon që të siguron qytetarëve institucione publike kredibile, të cilat do të mundsojnë që secili qytetar të merr trajtimin adekuat dhe të merituar në institucionet tona shëndetësore. Përveç që institucioneve publike ne do ta bëjmë edhe liberalizimin e tregut shëndetësor, do të mundsojmë në mënyrë të drejtpërdrejtë. Një nga vendimet e para që do të merr qeveria e ardhshme do të jetë fillimi i zbatimit të ligjit për sigurimet shëndetësore, dhe në këtë drejtim në reformën shëndetësore do të jetë fokus shumë i madh orientimi tek mjekët, tek doktorët, pra të cilët siç e ka thënë disa herë deri më tani kryetari Veseli, asnjë prej tyre nuk do të mbetet pa pagë, por jo me pagë të nivelit të barabartë, por do të jetë me pagë e cila do të jetë kategorizuar. Prioriteti i tretë është edukimi dhe arsimi. Ne synojmë që të kemi një edukim dhe një arsim i cili do të jetë në harmoni me nevojat e ekonomisë. Pra kemi analizuar dhe kemi takuar shumë të rinj. Kryetari Veseli ka shkuar në përqendra të ndryshme të inovacionit dhe ka pa që shumë të rinj kanë ide, por që niveli i edukimit dhe niveli i aftësimeve profesionale është ende në nivel të ulët dhe këtë duhet ta përmirësojmë. Pra synojmë që ta lidhim programin ekonomik me programet e fakulteteve dhe kjo të lidhet me ekonominë, jo vetëm përmes edukimit të lartë arsimor, por edhe përmes trajnimeve profesionale. Synimi i katërt apo prioriteti i katërt është rendi, ligji dhe siguria kombëtare. Në këtë drejtim ne synojmë që të kemi një gjyqësor i cili është komplet i pavarur, një gjyqësor i cili në kuptimin buxhetor do të ketë hapësirën e mjaftueshme, dhe në këtë drejtim edhe tek biznesi fokusi do të jetë që të hiqet birokracia, të themelohet një gjykatë ekonomike, pra një program i cili do të mundsonte që bizneset, por edhe qytetarët të kenë drejtësi të plotë
Dhe ajo që lidhet me sigurinë kombëtare, lidhet edhe me formimin e forcave të armatosura të Kosovës, që do të jetë një nga vendimet e para gjithashtu. Dhe prioriteti 5, por jo më pak i rëndësishëm, është sporti dhe kultura. Pra ne synojmë që tek sporti të themelojmë apo të përkrahemi infrastrukturën, e cila është e mangët. Ne gjatë këtyre viteve kemi pas antarësime të shumta, por që sportistët kulminant nuk kanë qenë të përkrahur në mënyrën e mjaftueshme dhe njëkohësisht edhe pas antarësimit në FIFA ne nuk kemi edhe me tutje infrastrukturë e cila është e nevojshme, ndërsa për kulturën dhe për artin sigurisht që do të jetë një pjesë jashtëzakonisht kredibile në kuptimin e përkrahjes buxhetore, në mënyrë që ata ta përfaqësojnë edhe sporti dhe kultura në mënyrë më të mirë të mundshme në shtetin tonë jashtë vendit, por edhe brenda tij. Faleminderit, zonja Shkoda. Faleminderit, siç e përmendi edhe kolegu, pra na kemi arritur që të akordohemi se në prioritetet tona, ndonë se para koalicionit ne kishim prioritetet tjera, por tani pas dakordimit janë pikërisht prioritetet që u përmenden më parë në atë raditje, duke filluar nga prioriteti i parë, pra që ishte prioriteti ekonomik, për zhvillim ekonomik, dhe duke pasur parasysh se unë ka 2 vite që udhëheq me Aleancën e Gruas së Kosovës, ndonë se me profesion jam nga sektori telekomunikacionit, eksperte për telekomunikacion, do të lidhem të zhvillimi ekonomik dhe si e kemi parapar nga pjesa e Aleancës e Gruas si pjesa e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. U përmend pra se sektori ekonomik ka një përparësi, duke filluar që nga punësimi dhe po ashtu nga ndihma që do t'u jepet bizniseve të vogla dhe të mëdha. Dëshiroj të them se nga oferta jonë, pra që tani është në dakordim të plot me partnerët e koalicionit në të dy anët, është se ne do t'i kushtojmë vëmendje të posaçme, posaçërisht grave të cilat ne e dim se papunësia është në nivel shumë të madh në Kosovë, mirë po kjo papunësi është edhe më e madhe sa i përket kur vije fjala për gratë dhe vajzat. Për këtë arsye, një nga ofertat e cila do të jetë për të gjitha qytetarët e Republikës së Kosovës është ofrimi i granteve për të gjitha gratë të cilat dëshirojnë të fillojnë bizneset e tyre. Pra në vitin e parë, qeveria Radinaj do të ofroj grante për ato që të mund të fillojnë bizneset e tyre dhe të jenë të liruara nga taksat. Kjo në një farë mënyrë përveç që do të zbus papunësinë, përveç që do të ndihmoj gratë dhe vajzat që të kenë pra të punësohen, njëkohësisht do të ndihmoj edhe ekonominë. Kuptohet që ka edhe disa kritere të tjera, sepse nuk është vetëm të jepet granti, mirë po janë edhe disa kritere të tjera që do të thotë janë kushti që për të marrë një grant të tillë kuptohet që do të jetë një kontratë e cila do të garantojë që gratë dhe vajzat do të vazhdojnë për 3 vite biznesin më tutje në mënyrë që ato të inkurajohen dhe të mos kenë vështirësi. Ne mendojmë edhe unë besoj. Çfarë biznesi për shembull, çfarë biznesi? Po shikoni, të gjitha ofertat të cilat do të thotë para se të bënim ne programin, ishin vizitat që i kemi bërë unë me kolegët e mia së bashku nëpër tërë Kosovën dhe jemi konsultuar me të gjitha në një numër shumë të madh të grave dhe vajzave dhe prej aty edhe burojnë këto, do të thotë ky konkluzion që tani e thash. Ato kanë dëshirë dhe kanë nevojë që të hapin biznese të vogla nga të gjitha, do të thotë në të gjithë sektorët, duke filluar nga ato të rrobaqepsisë, do të thotë ondulimit, pastaj duke filluar në biznese tani gjeneratat e reja i keni parë dhe ju, janë shumë të kyçura edhe në teknologjinë informative dhe kanë nevoja të mëdha që të kenë trajnime në mënyrë që të bëjnë do të thotë shërbime të ndryshme online, jeni edhe vetë të vetëdijshëm dhe shihni se sa oferta, se sa bizneset janë të pranishme tani me oferta të ndryshme online. Do të thotë këto burojnë pikërisht nga ajo që ne vizitat që i kemi parë dhe që i kemi bërë nëpër tërë Kosovën. Do të kaloj në pas dhe pastaj ne do të kemi përsëri ndoshta mundësi të rikthehemi, por ndërkaq sa i përket prioritetit të dytë të shëndetësisë, unë pajtohem pikërisht me atë që e përmendi kolegu, pasi që është një dakordim i joni, vetëm dëshiroj të shtoj se qytetarët e Kosovës në ofertën tonë, pra në ofertën e përbashkët, një ndër prioritetet kryesore është që ata tani më me kujdesin që do t'i ofrohet nga koalicioni fitues të mos kenë nevojë të shkojnë për ndonjë shërim jashtë vendit, mirë po të krijohen mundësi, pasi që këtu ekzistojnë mjekët dhe kemi mjek shumë të mirë, të ofrohen mundësi që secili prej tyre në fakt të gjejë kujdesin shëndetësor në vetë vendin e vetë në Kosovë. Ju e dini pra se si ka shkuar deri më tani, mirë po kjo është një prioritet që na së bashku do të punojmë dhe besoj se do të realizojmë. Në pikpamjen në prioritetin e tretë të edukimit dhe arsimit do të ndërlidhem pikërisht edhe këtu, sepse për të gjitha gjatë vizitave në teren, si them, kemi parë se një numër i madh i vajzave nuk mund të vijojnë shkollimin pikërisht për shkak të mosmundësive financiare. Dhe në ofertën tonë, e cila buron them nga vizitat, është se për të gjitha vajzat do të ofrohet pa dallim edhe të djemë, mirë po në vendet kur ato kanë vështirësi financiare, do të ofrohen bursa
që vitin e parë të studimeve t'i kenë të gjitha të mbuluara nga vetë buxheti në mënyrë që ato të mund të vazhdojnë shkollimin. Kuptohet mbetet se ato që të tregojnë suksesin dhe matutje të vazhdojnë studimet, por viti i parë do të jetë ai garantues për të gjitha vajzat ose dhe gjithë djemtë, sepse tani është përgjithësuar, pra është përgjithësuar kjo, do të kenë mundësi që të gjithë të vazhdojnë pra shkollimin dhe nuk do të jetë bariera ajo që nëse nuk i ke mundësitë financiare nuk do të mund të vazhdo shkollimin dhe kuptohet se cilësia është prioriteti kryesor. Tani më neve që jemi të bindur dhe po shohim nga tereni çdo ditë se nuk është vetëm të kemi fakultete, universitete, por t'i kushtojmë një rëndësi të veçantë dhe cilësisë. Reformat të cilat janë bërë kuptohet që çdo herë reformat do t'i përshtaten edhe rrethanave kohore dhe tani ne së bashku besoj që do t'ja dalim që me të vërtet tani ta vëmë prioritet sa i përket arsimit të jetë cilësia. Ndërkaq në pjesën në prioritetin e 4 kuptohet që mbetemi plotësisht të dakorduar në kuptimin se rendi dhe ligji janë kryesorët, sepse pa rend dhe ligj nuk mund të kemi as prioritetet e tjera, mirëpo do të kujdesemi që me të vërtetë të kemi implementim të ligjeve të cilat i kemi nxjerrë më tani. Dhe në prioritetin e fundit të 5-tin, vetëm dëshiroj të shtoj se u përmendën dhe është do të kultura dhe sporti dhe rinia, por do të kthehem përsëri të tregoj pak më gjithësisht se çfarë është oferta për rinin, duke pas parasysh se njëra nga pasuritë më të mëdha të Kosovës është vetë rinia e Kosovës. Prandaj ne do të sqaroj më tutje duke dashur që të japim hapësirën edhe kolegut. Faleminderit. Po, Zgjedhor. Faleminderit. Edhe në Sinis kemi një platformë, një program qartë, thotë se çka i duhet qytetarit. Kemi analizuar hallësisht këto vitet e fundit. Dhe kemi Sinisma për Kosovën me orientim social-demokrat. Jemi fokusuar në 5 pika. Dhe thotë duke orientuar çdo familje të ketë nga një të punësuar. Mbi 400 milion euro, pika e 2, mbi 400 milion euro investim në bujqësi. Pika e 3 fondi i vetpunësimit. Dhe pika e 4 reforma në arsim, edhe pika e 5 reforma në shëndetësi. Po i kthemi pikës parë çdo familje nga një i punësuar. Këtu duke analizuar hollësisht, duke marrë statistikat e fundit, figuron se 25.000 familje Kosovë janë pa asnjë antar të punësuar. Dhe këtu kemi trajtuar një pako sociale, të cilët mendojmë që me projekte konkrete duhet të punësohen që gjatë mandatit 4 vjeçar duhet të implementohet këtë pikë që nuk do të ketë asnjë familje që nuk ka asnjë të punësuar. Kur jemi bazuar këtu, kemi menduar se shumë qytetarë po na pyesin se si do të implementohet që mos të ketë asnjë familje pa asnjë të punësuar. Këtë kemi planifikuar mirë se si do të rrjedhë. Kemi menduar që shteti duhet krijojë një kontratë me bizneset, të cilët duhet t'i afrohet, biznesit punëtorëve duhet t'i afrojë një kontratë 36 muaj, 3 vite. Vitin e parë, 12 muaj, duhet t'i paguajë shteti obligimet, me qëllim të lehtësimit bizneset marrjes punëtorëve. Thotë kjo është një pjesë të cilën mendojmë realizimin e 25.000 punëtorëve, që mundet shumë lehtë të realizohet nëse për krah ka dhe thotë institucionet shtetërore. Kur themi të pika e 2 mbi 400 milionë investime në bujqësi, duke parë nevojën, por jo nisma do të ndronë qasjen, programi qeverisë nismës është të ndrojë qasjen me subvencione deri me tani që kanë ndodhur. Ne duhet kalojmë një fazë tjetër, fazë që të investohet, shteti t'i ofrojë mundësi bujqëve që të investojnë, por natyrisht të gjejmë mënyra kthimit në formë të kredive që të kthehen mjetet, jo të jepin subvencione. Tu kemi planifikuar që do të jetë një fond për 400 milionë euro, do të thotë dikon çdo vit nga 100 milion investime në bujqësi. Kurse sa i përket pika e 3 fondi vetpunësimit, duke parë të arsyeshme kohën e fundit se shumë njerëz që kanë ide, kanë projekte, por nuk mund të gjejnë zbatimin për shkak mungesës financiare. Këtu do të thotë shteti duhet përkujdes krijohet fondi posaçëm që ne t'ju mundsojmë qytetarëve të cilët kanë projekte konkrete që të kanë qasje në këtë fond, gjithnjë duke u mbikëqyrur që
mjetët të kthejen në formë të kredijes, po natyrisht duhet tipen pa interes, pa kamo. Kurse sa i përket pikës 4 reformat në arsim. Ne dim që arsimi është keq në Kosovë. Kur e themi keq, nuk themi që nuk është punu në infrastrukturë, në objekte ose mirë, po kemi penges në kuadra. Ju e dini që vitin e kaluam është bë testi ndërkombëtar, testi PISA, të cilën Kosova ka zonë një vend të keq aty, dhe mendojmë që tani Kosovës i duhen të kuadrat profesionale, jo të kemi vetëm sasi, po na duhet cilësi, të cilët përgatitmi kuadrat profesionale për kyçjen edhe këto pikat që i tham për të ndërlidhur do të thotë edhe bizneset, ku e tham edhe krijimin e bizneseve të reja, edhe zgjerimin e bizneseve ekzistuese, zgjerimin e kapaciteteve, duke krijuar kuadra profesional, por jo vetëm kuadra profesional që të kemi mundësi se e dim që tregu i punës sot ka mungesë për kuadra profesionale, me krijimin me dhënien e hapësirë, kësaj prioritet kësaj çështje besoj që do të zgjidhen shumë çështje. Kurse reforma në shëndetësi e thamë më herët, reforma në shëndetësi ne e dim që sot kemi gjendje të keqe në shëndetësi, sot nuk as gjërat elementare nuk afrohen për një qytetar, të cilët mund të vuan për ndonjë smundje, thamë më herët që ne do të mundohemi që të krijojmë, se mendojmë që kemi kuadra profesionale, po të krijojmë kushte që për pacient ose të njerëz që mos ka nevojë të dalin shërim jashtë vendit për të krijuar këtu në Kosovë. Po, faleminderit shumë. Zoti Beqaj, para se deshta për zhvillimin ekonomik shumë tërësi, po deshta t'ju pyes pak për punën e financave, sepse ju keni qenë edhe ministër e financave. A ka pas rritje të buxhetit dhe a do t'ja del në fund që tjetë ajo që është paraparë dhe si është e mundur që brenda një mandati tjetër konkurrentët pra tuaj, koalicioni LDK-AKR dhe të tjerët, kanë premtuar një buxhet prej 5 miliardë eurove. Si do të bëhet kjo? Ju thonë të drejtën, unë e kam thënë edhe para disa ditësh në një prononcim timin në një televizion tjetër. Asnjëherë nuk e kam besuar që kandidati për kryeministër mund ta thotë një gjë të tillë. Dua t'ju bëj me dije qytetarëve se rritja e buxhetit në 5 miliard brenda një mandati qeverisës do të nënkuptonte rritje ekonomike mbi 30% në bazë vjetore, pra rritje të GDP-s. Nënkupton që kjo punë nëse duhet bëhet me aktivitet ekstrem ekonomik dhe ne do të ishim model për botën evropiane edhe le të themi më të zhvilluar për një model të tillë, ose është forma tjetër e cila bëhet përmes rritjes së taksave për biznesin dhe për qytetarët, e cila do të ishte një vetëshkatrim i drejt për drejt ekonomik. Prandaj në këtë drejtim nuk dua të merrem me to sepse është jo serioze si qasje. Ato çka ne e kemi trajtuar gjatë atyre viteve, kemi evidentuar shumë probleme. Ju dini që unë kam qenë deputet dhe vazhdimisht kam kritikuar politikën ekonomike dhe fiskale të qeverisë në shkuarje. Problemi themelor, akute të kësaj të shtetit tonë, por dhe qeverisë ka qenë papunësia, pra kemi një papunësi të madhe, shpesh po na servohen dhëna të cilat nuk janë të sakta, po i referohen trusit të kursimeve pensionale, por nuk po i referohen se sa është gjatësia e prezantimeve apo le të themi regjistrimeve të atyre njerëzve, sepse kontribuesi aktiv konsiderohet ai që është me punë një muaj, një punë sezonale, pra në kuptimin logjik të kësaj nuk do duhet të trajtohet ashtu, është një farmashtrim optik për qytetarët. Pra kjo është një problem akut të cilin duhet të adresojmë. Problem tjetër akut është deficiti i madh tregtar i Kosovës. Ne nga viti 2015 dhe 2016 me tendencë të rritjes edhe me tutje të deficitit tregtar, pra që nënkupton kemi rritje më të shpejt të importeve, rritje të ngadalshme të eksporteve, dhe kjo nënkupton në mënyrë automatike që kemi deficit në llogarinë rrjedhëse, e cila
për ata që e njohin ekonominë dhe e njohin, le të themi, se si frymon një ekonomi dhe deficitin në llogarinë rrjedhë se është një farë lloj diagnoze e ekonomisë e cila nuk është duke funksionuar dhe e cila ka probleme. Pastaj kemi rënë më shumë se vitet e kaluara, sa keni qenë ju në të qeverisë. Unë kam dhënë edhe këtë shpjegim. Ne gjithmonë prej vitit 2008 bile para ca ditësh edhe Fondi Monetar në një prezantim të Reinvestit e ka dhënë në dije që Kosova që nga viti 2008 ka pas rritjen më të madhe ekonomike në rajon dhe ka pas në vitin 2011 ka qenë 4.7, pra ka pas edhe rritje më të mëdha ekonomike. Ne këtë vit kemi një farë projekcioni me 3.6, sipas të dhënave që ka Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe kjo çon edhe drejt probleme me investimet e huaja të drejtë për drejta. Kur them problemet me investimet e huaja, ne kemi një rënje këtë vit. Pra po flas për vitin 2016 të rënjeve të investimeve të huaja të drejtë për drejta dhe nëse hym në strukturën e investimeve të huaja, shifet që është një defekt jashtëzakonisht i madh. Nëse heqim këtu rrugën për autostradën në drejtim të Shkupit dhe nëse i heqim këtu investimet në patundshmëri, pothuajse janë investimet e huaja të drejtë për drejta minore. Kemi një rritje të shpejtë të borxhit publik. Do të them që në vitin 2013 borxhi publik ka qenë diku rreth 9% në raport me GDP-n. Projekcioni për vitin 2017 është 18%, pra kemi një rritje dyfishim të borxhit publik, i cili është, nëse vazhdon me këtë trend, do ta kemi parasysh që gjeneratat dhe gjeneratat të tjera do të paguajnë nga pagat e tyre, nga taksat e tyre, atë obligim të cilin ne po alem qytetarëve. Pastaj kemi jo konkurencëshmërinë në produktet tona dhe kemi nivel të ulët të prodhimit edhe të eksportit. Pra këto janë problemet kronike të cilat ne vazhdimisht i kemi thënë edhe gjatë qeverisjes tonë, por që nuk ka pas ndonjë veprim të shpejt për marrjet vendimeve të cilat do ta ndryshonin këtë gjendje. Për ta ndryshuar këtë, normalisht se mundësia është shumë e madhe. Ne parashojmë një rritje ekonomike prej 8% gjatë kësaj periudhe. Cilës periudhë? Dhe po flas për mandatin e ardhshëm. 3 vjet. Dhe këto, jo, 4 vjet do të jetë mandat. 4 vjet mandat. Pra, dhe kjo sipas një skenari bazë, i cili sipas Fondit Monetar Ndërkombëtar është që kemi një rritje diku deri 3.6 deri në vitin 2021. Nëse i marrim 3 veprime, një është veprimi i cili kërkon rritje për 100 milion euro në investimet e huaja të drejtë për drejta mbi skenarin bazë, do të krijonte një rritje, pra është një veprim. Veprimi tjetër është nëse ne kemi rritje të eksporteve për 5%, pra 5 pikë të përqindjes në çdo vit, dhe nëse kemi rritje të kredive investuese për 100 milion euro në vjet, ne do të arrijm atë rritjen ekonomike 8%. Unë nuk kam dëgjuar ende prej atyre që po premtojnë 5 miliardë se si do të vinë ajo. Pra, e vetmja rrugë është ose me rrit taksat edhe me ngulfat biznesin dhe qytetarin, ose do thotë me pas një rritje ekonomike 30% e cila do të ishte interesante të shohim një farë elaborimi se çka kemi aty. Pra, mbi këtë bazë, nëse vazhdohet me këtë skenar, ne synojmë që të rritet vendet e punës, diku rreth 70.000 vende punë, vetëm nga këto 3 veprime. Nëse i shtojmë këtu tash, sepse dikush mund të pyet nga mund vinë investimet e huaja të drejtë për drejta, investimin në Brezovicë i cili ka dështuar, investimin në Kek i cili është në po flasim për gjenerimin, pra për termocentralin Kosova e re, dhe investime do të zbatimi i ligjit për investime strategjike do të mundëson që të ketë një stabilitet afatgjatë ekonomik i cili do të mundëson të që qytetarët tonë të kenë një qalë. Pra janë 3-4 veprime të cilat i përmenda, të cilat e sigurojnë se nuk është utopike që ka për themi ne, por është e argumentuar në mënyrë profesionale. Ne kemi një grup jashtëzakonisht mirë makroekonomistësh, të cilët në baza ditore janë duke u marrë me përgatitjen e këtyre dhe nuk lejojmë, sepse jemi parti serioze normalisht, nuk lejojmë që dalim me gjana të cilat një mendje shëndosh nuk do të Po, përpara janë premtuar, zoti Beqaj, gjithmonë numër në përfushata premtuar. Jo, janë premtuar, por janë argumentuar. Gjithmonë janë argumentuar. Nëse flasim tash për hapa të tjerë se si mund të rritet, kjo është, ne planifikojmë uljen e tatimit fitim nga 10 në 9%, pastaj uljen e TVSH-s për shërbimet nga 18 sa është sot në 6%, planifikojmë një dyfishim të buxhetit në bujqësi, dini që tani është diku rreth 60 milion,
në kohën kur unë kam qenë Ministri i Financave, kemi rritur nga 13 milion në 60 milion, kjo do të vazhdon të rritet, pra nuk ka pas rritje nga i moment për asnjëherë, do të rritet në 120 milion, do të kemi rritje të pagave për shërbysit civil për 30%, do të kemi rritje të pensioneve për të mëshuarit tanë për 25%. A shkakton këtë probleme se po i shumë tash me mekanizmat ndërkombëtar, me fondin? As pak. Ju e dini që e vetmja qeveri, apo le të themi parti që ka marrë vendime për rritjen e pagave, ka qenë Partia Demokratike në 2 qeveriset e kaluara dhe ato të cilat i ka thoni ka bë. Pra flasim për një rritje të pagave, e cila është jashtëzakonisht e rëndësishme, sepse ne synojmë që pagat të rritet, po të rritet edhe përgjegjësia atyre. Pastaj nëse flasim për bujqësinë, sepse u përmend bujqësia, normalisht ne do ta heqim akcizën me 36 cent për litër për derivatet të cilat shkojnë në përpunim apo në punimet në bujqësi. Pastaj do të kemi subvencionim të prodhimit vendor dhe të eksportit, dhe në funksion të përkrajës ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, ne kemi marrë një vendim që së shpejti, do thotë, brenda një periudhe jashtëzakonisht të shkurt kohore, do ta formojmë një gjykatë ekonomike tregtare, e cila do të flasim për gjykatën se cilët do të jetë roli i saj të shpejta për rujtjen e interesit të biznesit. Po, faleminderit. Sonja Shkodra. Po e dëgjoja me kujdes kolegun dhe pikërisht to ishin edhe ato që ne kemi diskutuar para do të grupet punuese, pjesët e cilave do të gjatë monitorimit për shkak të profesionit tim isha aty afër, dhe mund të them lirisht se nga këto që po dëgjojmë tani, kjo do të thotë koalicioni jonë dhe qeverisja Haradinaj është kjo qeverisje që do të ndihmojë, do të ta bëjë zhvillimin ekonomik, është një qeverisje e cila do ta lirojë barën nga qytetari, pra do të ketë zvoglim të taksave dhe në këtë mënyrë do të tentohet që të kemi pra një lehtësim të pra zvoglimi taksës në 6%, pastaj dhënia e granteve dhe gjërat që i përmendim edhe më parë, janë se me të vërtetë qeverisja Haradinaj do të jetë ajo e cila do të bëjë që qytetarët ta kenë jetën më të lehtë, bizneset i kenë mundësitë më të mira për të punuar, ta kenë pra një klimë të lehtë të funksionimit, sepse i kemi parasysh se Gjermë tani ka pas një ngulfatje, sido që ka qenë një ngulfatje, mirë po të gjithë këto dakordime që kemi bërë tani, jam e bindur se zhvillimi ekonomik dhe bizneset e vogla, posaçërisht dhe bizneset e mëdha, do ta kenë shumë më të lehtë punën në të ardhmen. Ndërkaq sa i përket investimeve të jashtme, se e kemi vërejtur se Gjermë tani ka një ngecje posaçërisht nga viti 2016, mund të them pikërisht kjo se garancion i asaj se është rendi dhe ligji do t'i kushtojnë benzi të veçantë, pikës e 4 që ishte në prioritet, dhe qeverisja Haradinaj do të bëjë që me të vërtetë të gjithë investitorët ta ndjejnë veten të sigurt, që kur të vinë këtu të investojnë, të mos të ndjehen se janë duke mos u trajtuar mirë, dhe themelimi një gjykate ekonomike patjetër se do ta lehtësoj, sepse janë pikërisht këto probleme të cilat ata nuk mund t'i zgjidhin, hasin në ndonjë problem dhe pastaj në sistemin gjyqësor mbetin ndër vite, i bën ata që të ndihen të pasigurt dhe të mos ta shohin Kosovën si vend atraktiv. Ndërkaq lehtësimet e tjera mund të përmend se sa i përket familjes në qeverisjen Haradinaj do t'i kushtohet rëndësia e veçantë familjes, posaçërisht fëmijëve, ndoshta nuk e di, ndoshta dhe kolegu këta i kishte ndërmend të përmendte, por pasi që veç jemi këtu, shtesat për fëmijë nuk do të mungojnë, do të përfundoj koha kur familjet kosovare, Gjermë tani, janë ndjerë të penalizuara dhe janë ndjerë në barë, sepse nuk i kanë pas mundësitë financiare dhe në anën tjetër shteti absolutisht nuk ka mundur të ndihmojë. Për çdo fëmijë do të thotë që lindet në Kosovë dhe është këtu, do të ketë shtesa të fëmijëve. Këto pikërisht po vija tani nga një takim që kishim me kryetarin Haradinaj dhe ishte kjo tema të cilën pikërisht qytetarët. A keni caktuar shumën se sa do të përfitojnë? Po tani unë për detajet nuk i mora këtu me veti, ndoshta i ka edhe kolegu, mirë po ishte një shumë që do të jetë një shumë e dinjitetshme, sepse do të përfundoj koha kur pensionistët janë trajtuar në mënyrën si janë trajtuar, shërbyesi civil pra po vjen një kohë e re, një frymë e re, kur për fëmijët do të ketë një mbështetje nga vetë shteti, për shërbyesit civil do të ketë një mbështetje, një ngritje të pagës, për pensionistët do të kemi një ngritje prej 20%. Ndërkaq nuk do t'i lejmë anash as të rinjet, kemi bërë dhe së bashku jemi dakorduar që në qeverisjen Haradinaj ta kemi fondin për të rinjet. Ju e dini se është qendra për inovacion këtu afër dhe mund vjen shumë mirë kur shoh se çka bëjnë të rinjet tanë në kushte minimale që i kanë, mirë po në këtë qeverisje
kujdesi veçantë i kushtohet pikrisht formimit të këtij fondi, me çfarë do të fillohet dhe do të ndihmohen të gjithë të rinjët të cilët kanë iniciativë dhe dëshirojnë të hapin biznese të reja. Megjithatë, pra duhet gjithmonë t'ju kushtojmë rëndësi sepse ata janë faktikisht gjenerata e re, të cilët dëshirojmë ne t'i kemi në binarët e sigurt në mënyrë që të arrijmë në një zhvillim ekonomik. Flasim edhe për gratë para se të kalojte zoti Hasani për inkuadrimin dhe për përfshirjen e grave. Ju jeni edhe kryetare e Aleancës për Armërinë e Kosovës. A ka program, a jeni të kënaqura, a janë të kënaqura gratë me përfaqësimin që keni brenda Aleancës për Armërinë e Kosovës dhe vendimin që merren në këtë parti? Mendoni për brenda strukturës apo përgjithësi edhe çfarë parashet qeverisja për përfshirjen e grave si në institucione publike, por edhe trajtimin e tyre si e bëjnë institucione tjera private, gjitha këto? Shikoni, pikrisht për këtë në hapjen dhe tëtë në paraqitjen e ofertës e Aleancës e Gruas para pak ditësh që ishte këtu, ku ne i paraqitëm pikrisht atë se çka mendojmë dhe si duhet të trajtohet gruaja në shoqërinë kosovare, e diskutuam dhe kemi diskutuar edhe me kryetarin Haradinaj se do të është koha kur gratë do të jenë të përfaqësuara, pra do të respektohen ligjet e Kosovës. Në ligjin për barazi gjinore është shumë mirë e cekur se përfaqësimi do të jetë 50-50. Kështu, tani kjo nuk do të thotë se vetëm se jeni grua ose vajzë do të jeni dikon në një pozicion, por gjithmonë do të jetë se përfaqësimi do të jetë i bazuar në vlerat në ato që ju i ofroni si grua ose si vajzë. Pra, nuk do të shkojmë në atë mënyrë që vetëm sa për të pasur një përfaqësim, por do të kemi një përfaqësim cilësor duke respektuar ligjet të fuqi. Unë jam shumë e bindur, duke pas parasysh edhe përfaqësimin që kemi vetë për brenda partisë, ndonse në statutin ton ka qenë 30% dhe tani po pritnim mirë po ja që jemi në situatës zgjedhjeve, gjatë diskutimeve jemi dakorduar se në të ardhmen do të kemi një përfaqësim edhe për brenda strukturave të larta të partisë deri në 50%. Pra është shumë e qartë se në këtë qeverisje, në qeverisjen Haradinaj, gratë dhe vajzat të gjitha bazuar në kualitetet e tyre arsimore, bazuar në to, do të marrin pozitat meritore. Nuk do të ketë diskriminim, nuk do të ketë mos përfaqësim të grave dhe kjo do të shihet. Unë pajtohem me ju se gjerë më tani edhe vetë kam qenë plotësisht e pakënaqur për mënyrën se sa janë përfaqësuar gratë duke pasur parasysh numrin e madh të ministrive që kishim, por ja që ajo kohë kaloi dhe tani po vjen një kohë e fitores, i koalicionit të fitores dhe jam shumë e bindur që në qeverisjen Haradinaj kjo nuk do të jetë kështu. Po, falem shumë. Zoti Hasani, desha të flasim më shumë për programin tuaj, për bujqësim, pasi ishte një shumë mjaft e madhe e mjeteve. Në çfarë forme, si do të ndahen, si do të subvencionohen bujqit, si do të joshën ata që të merren me bujqësi? Po, të them drejtën, po ndolim këtu për shkak se jemi në fushat elektorale, dhe shumë qytetarë na pyesin se jam premtuar edhe nga parti tjera që kanë udhëheq, të thotë qeverisë, për shembull qeverisja e Mustafa ka premtuar 120.000 vende të punës, kurse janë deklaruar se kanë punësuar 43.000 vende, që mendojmë që edhe kjo shifër nuk qëndron, kjo ka qenë shifër artificiale, një rritje ekonomike që thuhet 4%, por nëse mirët si bazë, do thotë Kosovë është shumë e vogël, edhe se mirë, po ne mendojmë që qytetarët tani për tani kanë humbur besimin. Kanë humbur duke u bazuar nga qeverisjet e kaluara. Po ne si nismë, këto 5 pika që i tha më herët, premtojmë se me nismën qeveri, këto do të realizohen. Nuk kemi dhënë premtime ato të cilët janë të pamundura, edhe punësimi e 25.000 antarëve, edhe investime mbi 400 milionë euro. Na thamë edhe më herët që do të ndahet se si do të procedohet matutje, do të inkorporohet programin qeveris të hapën, por mendojmë që çdo vit do ndahet një fond i veçantë, që shteti duhet ta ketë për bujqësi, ka 100 milionë euro çdo vit, të cilët duhet, ne them edhe më herët, ne qëndrojmë ajo në atë pikë se ka kalu koha e subvencionimit bujqëve, ne duhet të kemi projekte konkrete nga bujqët që t'i realizojmë, por më në detaje dhe thot do të shpalosim gjatë ditëve të fushatës programit. Po, zoti Beqi. Ndoshta për ta plotësuar, sepse jemi marrë në mënyrë kështu
goxha substanciale me çështjen e bujqësisë, sepse besojmë që është një nga format të mëdha të cilat në mënyrë të drejtpërdrejtë të ndikojnë në bilancin tonë tregtar dhe në konsumin e brendshëm. Fondi i cili parashifet për garantimin e kredive është një nga prioritetet që ne kemi. Fondi për garantimin e kredive nënkupton qendërmarrjet tona të cilat nuk kanë kolateral, pra nuk kanë me çka të garantojnë para bankave, që rasti tek bujqësia është evident. Duhet të ndërhyjë shteti me një fond i cili do të rritet. Ai fond për momentin është diku rreth 20 milion euro dhe mbi bazën e potencialit absorbues të këtij fondi, ne do të kemi planifikuar të shkojmë deri në 200 milion euro për një fond të tillë, i cili do të mundsonte një kreditim shumë më komod, marr parasysh këtu që ekziston edhe fondi për ndarjen e rrezikut të kreditimit, që nënkupton mbulumin e kamatave për kredit, janë veprimet të cilat në mënyrë të drejtpërdrejtë mundsojnë që sektori i bujqësisë të zhvillohet. Veprim tjetër i cili duhet të bëhet në bujqësi është investimi në infrastrukturë, në sistem të ujitjes dhe të kullimit të tokave, sepse ne nuk mendojmë që duhet të hiqen grantet, nuk mendojmë që duhet të hiqen subvencionet. Drejtimi do të shkon drejt subvencioneve në përpunim, në industri përpunuese. Vendet e punës dhe ne duhet të hyjmë drejt produkteve të cilat kanë vlerë të shtuar në këtë drejtim përpunimi, pra ngritja e fabrikave dhe ndërmarrjeve të cilat do të merren me përpunim ose gjysmë përpunim të produkteve është një veprim cilin duhet ta bëjmë. Pastaj kryetari Veseli ka bërë para ca ditësh një prononcim publik që nuk do të janë më prioritet rrugët le të themi të mëdha siç e kemi pas gjatë këtyre viteve, sepse përkundër që ka pas shumë njerëz që kanë kundërshtuar ndërtimin e infrastrukturës, ajo tani i ka dhënë rrugë ekonomisë së vendit, tani duhet të shkohet të drejt zhvillimeve në infrastrukturën rurale. Pra, ka thënë kryetari që do të shkojnë diku brenda një mandati rreth 1000 kilometra rrugë rurale, rrugë të cilat i shkojnë në ndihmë bujqësisë dhe të cilat e bëjnë konkurrente shumë më shumë bujqësinë. Pastaj veprim tjetër është konsolidimi i tokave bujqësore. Ne kemi edhe me tutje probleme me konsolidim që nënkupton edhe zgjedhjen e aspekteve të pronësisë, e cila nënkupton në mënyrë të drejtpërdrejtë veprim i cili do të mundsonte që të gjithë ata farmerë, ata njerëz të vyshëm anë kënd Kosovës të kenë veten shumë më komod. Tjetër është që ne do të përkrahim ndërmarrjet e vogla të mesme në bujqësi me subvencione për prodhim dhe për eksport. Ne kemi menduar që ta kemi një kualitet dhe e kemi emëruar si kualiteti i lartë i Kosovës, i cili do të mundsonte që të gjitha ndërmarrjet të cilat kalojnë këtë certifikim të marrën një vulë e cila thitet KLK dhe të cilët do të kualifikohen për subvencione në prodhim dhe në eksport. Pra ne synojmë që, siç e thash edhe më herët, eksportin të arrisim, po jo vetëm përmes këtyre produkteve, kemi mundësi edhe në shërbime, sepse besoj që janë veprime të drejtpërdrejta. Pra, për të ardhur deri te KLK-ja, te kualiteti i lartë i Kosovës, që do të jetë një brand që qytetarët të besojnë fuqishëm produktet të Kosovës, dhe kjo bëhet nëpërmes certifikimit të cilësisë dhe kontrollës rrep të cilësisë. Pra ne do t'i garantojmë qytetarët se ato produktet që kanë vulën për cilësitë të lartë të Kosovës, ata do të jenë plotësisht të sigurt dhe do t'i japin prioritet. Dhe me këto ne do ta rregullojmë pastaj edhe formën e shitjes së tyre në tregun e brendshëm, sepse dëshirojmë t'i japim prioritet. Pra është një farë lloj pozicionimi i cili nënkupton gjithmonë një veprim të tillë. Pastaj nëse flasim për fuqizimin e tham të sektorit privat, të thash që në start, e përmendëm eliminimin e burokracisë, ne synojmë që të mos bëhet zhvillimi ekonomik vetëm në Prishtinë. Do të nuk është Prishtina ekonomia e Kosovës, ne kemi menduar ta themelojmë një agjencion i cili do të jetë prapë një vendim i shpejtë i qeverisë, një agjencion për zhvillimin ekonomik, i cili do të jetë i shtrirë anë kënd Kosovës, pra në përgjithësa rajonet. Është fondi për sigurimin e produkteve bujqësore. Jo dini se gjatë këtyre ditëve ne kemi pas shumë probleme me fatkeqësi natyrore, me treshura. Bujqësia parimisht është sikurse një shtëpi pa kulp, dhe nuk mund të dinë bujqët kur mund të goditen. Ne kemi pas atyre ditëve, ishim në Ravec para ca ditësh, kur breshëri dëmtoi diku rreth 30% të vreshtave në Ravec.
Pra, përmes fondit të sigurimit të këtyre, ne do të mundsojmë që 50% të primit për sigurim do të ambulon shteti përmes fondeve të veta të cilat i ka përkrase për produktet bujqësore. Dhe një veprim tjetër institucional, i cili është përkras për këtë zhvillim, është fondi për përkrajnë e biznesit të rive dhe të grave. Dhe ky fond do të jetë i palimituar. Pra ne kemi shumë ndërmarrje, shumë të ri, të cilët kanë ide të shkëlqyeshme, por ju mungojnë 3-4.000 euro, 10.000 euro për ta filluar një biznes, dhe ne përmes këtij fondi për të ri dhe për gratë, do të kemi mundësi që të gjithë ata që kanë ide për vetë punësim dhe ide për të punësuar të tjerë të përkrahen në mënyrë të drejtë për drejtë nga shteti. Pastaj barazia gjinore besoj që është çështje jashtëzakonisht e rëndësishme dhe themelimi i agjencionit për aftësitë profesionale. Pra, që nënkupton një agjencion i cili do t'i përgatit 3 ton pas kryerjes së fakulteteve ose pas kryerjes së shkollave të mesme, ata cilët nuk dëshirojnë të studiojnë, të shkojnë të përgatiten me punë profesionale që do të hyjnë në funksion ekonomisë së vetë. Pra, është një reformë strukturale edhe edukimit edhe arsimit. Unë e di që arsimi ka pas nevoja shumë, mirë po, përderisa ne kemi gjetë kur kemi ardhur në pushtet herën e parë me qindra shkolla, anë e kënd Kosovës në për kontener, është dashur të ndërtohen ato shkolla, është dashur të bëhen trajnime, është dashur të bëhet një certifikim i madh i arsimtarëve, dhe tani ka ardhur koha për një fillim të ri, i cili do të mundsonte që cilësia e arsimtarit në klasë dhe cilësia e plan programeve të jenë në harmoni të plotë me aspektin ekonomik. Një veprim tjetër që dhe po e përfundoj është, besoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme, është legalizimi i objekteve afariste. Ne kemi anë kënd të Kosovës objekte të cilat nuk janë të legalizuara, dhe kjo do të bëhet për gjitha ato objekte që kanë orientim prodhimin, shërbimet, produktet për eksport, që të legalizojmë pa shpenzime. Shteti do ta mundson, normalisht gjithmonë kuptohet, në harmoni me planin rregullativ dhe me konsolidimin e hapësirave të cilat janë të sigurta, por gjithmonë të mundshme për ta zhvilluar ekonominë. Pra këto janë veprime konkrete të cilat janë paraparë dhe ne besojmë që me këto do ta mundsojmë atë fillimin e ri për qytetarët dhe do ta rikthejmë besimin e humbur të qytetarëve gjatë qeverisjes Mustafa. Faleminderit shumë, zëna Shkodra. Po ndalem aty pra se në përgjithësi pra qeverisja Haradinaj do të jetë një qeverisje decentralizuar dhe do të jetë pranë qytetarit, do të jetë pranë bujkut, do të jetë pranë fëmijëve, do të jetë pranë familjeve, pranë të gjithë atyre që janë në nevojë, pra do të ketë një decentralizim si në bujqësi, si në formimin e agjencionit që u përmend, si në formimin e fondit për të rinjët, për gratë, pra nga gjithë këto mund të bëjmë një si lloj rekapitulimi që me të vërtet në qeverisjen Haradinaj do të ketë një drejtim të ri Kosova, do të ketë me të vërtet një shpresë për të gjitha gratë vajzat, për të gjithë familjet, për të gjithë të rinjët, për të gjithë të moshuarit, se me të vërtet do të vinë ditët e mira dhe do të përfundoj një agoni e cila ka qenë gjerë më tani. Unë besoj se në këtë qeverisje u përmenden shumë pra fondi të rinjeve, fondi për gra, fondi për investimet e huaja, si mund të vinë ato, zvëglimi taksave, grante të ndryshme për bizneset, mbështetja e madhe që do duhet të jepë bizneseve të vogla, bizneseve të mesme, të gjitha këto pra na bëjnë dhe qytetarët, besoj gjithë ata që po na përcjellin, se nuk janë vetëm premtime, po janë me të vërtet ato që do të realizohen. Unë jam shumë e bindur se me të vërtet pas 11 qershorit Kosova do të marrë një drejtim të ri, me një fillim të ri dhe vjen koha e njerëzve që me të vërtet mund të marrin vendime dhe nuk mbesin vetëm në premtime, por i shtyjnë proceset përpara. Jam po ashtu e bindur se të gjithë këto një zhvillim ekonomik pra që do të mundsohet, do të avërejnë shumë shpejt, nuk do të jenë vetëm shifra, sepse në të kaluarën shpesh kam thënë se kam dëgjuar ndoshta shifra për rritje ekonomike ose diçka tjetër, mirë po unë i siguroj qytetarët e Kosovës se zhvillimi ekonomik dhe shifrat që do të përmenden, ata do të ndjejnë pikrisht atë ndryshim do të ndjejnë në familjet e tyre, në përditshmërinë e tyre. Pata një pyetje pasi edhe në fillim thatë që jeni inxhiniere e telekomunikacionit, çfarë përmban programi juaj sa i përket këtij segmenti mjaft të rëndësishëm për zhvillimin e vendit? Shikoni, në qeverisjen e kaluar ne kishim do të ishin disa zhvillime në sektorin e telekomunikacionit dhe tani kemi një
tregu i telekomunikacionit është një treg, tani ka më shumë operator, kemi ka operator të mobil, kemi operator të MVNO, dhe së fundmi me marrëveshjen e fundit është edhe një operator MTS i cili vepron atje dhe ka në bazë të regulatorit të telekomunikacionit ka një veprim të kufizuar, një kohë të veprimit e cila është e kufizuar dhe njëkohësisht me një infrastrukturë e cila është e limituar sa i përket shtrirjes në tërë Kosovën. Tani ky është një nga sektorët i cili është pothuajse një ndër kontribuesit më të mëdhenj të vetë buxhetit të Republikës së Kosovës dhe këtu do t'i kushtohet një rëndësi e veçantë që me të vërtetë autoriteti i konkurencës i cili ka për obligim që të monitoroj tregun, t'i kushtoj rëndësi të veçantë që të gjithë t'i kenë mundësi të barabarta dhe të ofrojnë dhe të shërbime kualitative. Po i rikthehem një projekti gjatë kohës sa isha duke punuar në regulatorin e telekomunikacionit, ishte një projekt nacional i cili bënte monitorimin e kualitetit të shërbimeve të telekomunikacionit në telefonin mobile, fikse dhe do të dhe në internet. Është me prioritet dhe tani së fundmi sa isha në konsultat më hershme me kolegët vetëm për të parë se mos ka ndonjë lëvizje, do të ishte kjo para se të bënim në programin dhe tani së fundmi mos ka ndonjë ndryshim, do t'i kushtojmë rëndësi që me të vërtetë qytetarit të marrë shërbimin për të cilin paguan. Kjo do të thotë se projekti i cili ka mbetur peng, ka sa kohë, sa i përket kualitetit të shërbimeve të internetit, do të thotë ju secili prej jush keni një internet dhe asnjëherë ndoshta nuk keni shumë të sigurt se çfarë kualiteti të shërbimit keni, do të shtyhet përpara projekti nacional, i cili ka rëndësi të veçantë sepse në këtë mënyrë i sigurojmë që qytetarët e Kosovës të marrin shërbimet për të cilat paguajnë dhe njëkohësisht bien në grupin e mbrojtjes së vetë konsumatorit, pra të vetë qytetarit. Po, faleminderit zoti Hasani. Po, ne mos të kesh kuptohemi do të thotë kur tham që jo subvencionet, qëllimi është që të kalojmë një fazë tjetër. Bujku i Kosovës, qytetari i Kosovës mos ta ndjen se një lëmosh ose sikur shteti po e ndihmon, po në formën ne po kemi dëshirë që gjithnjë kur të flasim për rritje të vendeve të punës, zhvillim ekonomik, do të thotë e shohim bujqësinë si një ndër rrugët më të lehta për të ardhur drejt aty, duke ditur edhe kapacitetet e buxhetit që ne nuk mund të fokusohemi në industri të rënda të zhvillimit vendit, po të japmi prioritet bujqësisë që nëpërmjet projekteve konkrete, nëpërmjet të cilët bujqit do t'i afrojnë, të financojmë nga ky fond. Qëllimi është që këto edhe bujku të përfitaj, do të thotë edhe pronarët të cilët biznese, se këtu kur flasim për biznese, këtu nuk po flasim për ndihmat të cilët ju jepën familjeve individuale, po ndërmarrjeve konkrete që mendojmë që do të në mënyrë direkte do të ndikon edhe në rritjen e punësimit. Po, ndaj pozitivisht. Kisha dashur edhe 2-3 gjëra të them lidhur me teknologjinë e informacionit. Ne gjithashtu kemi paraparë një fond për ICT, siç e dini ne kemi ndërmarrje të cilat tani në Kosovë janë ndërtuar nga njerëz jashtëzakonisht të vyshëm dhe të ditur të cilët janë duke bërë eksporte të shërbimeve të tyre jashtë vendit dhe në këtë drejtim këto do të përkrohen përmes fondit për teknologjinë e informacionit dhe në këtë drejtim për ta stimuluar teknologjinë e informacionit është një veprim që do të merret në digitalizimin e shkollave, një qeverisje elektronike në institucione dhe normalisht gjithmonë stimulimet të ndërmarrjeve të cilat prodhojnë programe për ndërmarrjet ndërkombëtare. Besoj që kjo është një nga ato veprimet që kryetari Veseli, po edhe kryetari Haradinaj kanë bashkëbiseduar me tri të cilët kanë këso nevojash. Një veprim tjetër të cilin mbeta bërgj është, sepse është folë shumë për pushimet nga taksat, për reformën fiskale, unë i thash disa prej veprimet cilët do të merren, por e kam thënë edhe më herët, ne kemi pas një vendim në vitin 2014 për pushimin nga tatimet, që nënkupton të për krijim të vendeve të punës dhe për investime të reja do të pushonin apo do të hiqshin tatimet në efektim, bile edhe të vësheja për ato aktivitete produse. Kjo do t'jetë, besoj, një nga vendimet në takimet në mbledhjet e para të qeverisë së ardhshme. Dhe një prioritet i jonë i cili nuk është shpalosur shumë deri më tani, por dua ta vej në pa, është trajtimi i veriut të Mitrovicës. Siç e dini, në qeverinë Thaçi 2, ne kemi arritur që veriun ta fusim fuqishëm në kuptimin ekonomik në jurisdiksionin e Republikës Kosovës. Ne atëherë kemi vendosur doganat, kemi vendosur kontrollin, kemi shtrirë administratën tatimore
kemi mundësuar ndërtimin e disa shtëpive në veri, kemi mundësuar gjithashtu investimin në infrastrukturë, bile në kohën kur kam qenë në ministri kemi futur edhe komunat në buxhetin e Republikës Kosovës, të cilat deri në atë ku kishin refuzuar që të jenë pjesë e kësaj, duke futuar projekte të infrastrukturës fizike, qoftë në rruga, qoftë në shkolla, qoftë në spitale. Ne kemi sot spitalin e Mitrovicës, i cili është spital mjaft i frekuentuar dhe i cili do të trajtohet gjithashtu me prioritet, sepse ne besojmë që jo vetëm qytetarët e Veriut, por të gjithë qytetarët e asaj jane do duhet të kanë trajtim të mirëfillt, adekuat shëndetësor, dhe mbi të gjitha edhe njëherë po e them, vënia e jurisdiksionit, mbledhja e taksave, kontrolli i kufirit, janë veprime të cilat do të mundsojnë që qytetarët ta ndjejnë edhe me fuqishëm dorën e shtetit. Gjatë këtyre viteve, fatkeqësisht, kjo pothuajse është lënë anash, nuk kemi ndonjë veprim, nuk kemi pas ndonjë veprim konkret. Ne kemi tentuar në kuvend që ta aprovojmë edhe një ligj i cili kishte edhe karakter social, i cili do të mundson të punësimin e njerëzve të cilët janë atje, mirë po është bllokuar fatkeqësisht nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe ne parimisht do të heqim disa veprime të cilat janë bërë. Po e marr shembull, në shëndetësi është vënë nga qeveria Mustafa taks tatim pra TVSH-ja në Barna, i cili nuk ka ekzistuar. Dhe vetëm pasi që filloi fushata paraelektorale, u morë një vendim për të hequr TVSH-n për citostatikët, që ishte një gabim i madh që është bërë. Pra, në njërë anë flasim për politika sociale, ndërsa ta kthejmë TVSH-n e Barna nuk ka qenë një veprim i dur, ne do ta shfuqizojmë një vendim të tillë menjëherë dhe do ta kthejmë që gjitha Barnat të jenë të pa tatimuara në kuptimin e TVSH-s dhe të jenë sa më të përballueshme në këtë drejtim, edhe për gjitha shtresat të cilat janë me mundësi të vogla financiare të shifet edhe stimulime të cilat shteti do të merr në mënyrë që ne ta kemi qytetarin i cili ka perspektivë, qytetari i cili ka shkollim të mirë, i cili mund ta shef jetën në Kosovë me perspektivë dhe i cili normalisht mund të merr trajtimin adekuat mjekësor dhe i cili normalisht do të krijonte një rahati më të madhe për qytetarët. Pra ideja jonë është që të rritë gratë pleqt të gjitha shtresat e Kosovës të gjejnë vendin e tyre dhe kjo do t'ju mundsohet përmes fillimit të ri dhe aktivitetet që do t'i merr koalicioni, i cili normalisht ja ka besuar zotit Haradinaj me respekt implementimin e programit për fillimin e ri. Ndeshta vetëm të shtoj se u përmend edhe digitalizimi, vetëm të plotësoj kolegun se me të vërtet sa i përket i teknologjisë informative është do të thotë plan i qeverisë Haradinaj në bashkëpunim me të gjithë partnerët e koalicionit që digitalizimi të mos jetë vetëm në përshkolla, por do t'i kushtohet rëndësi e veçantë që një proces i digitalizimit të përfshihen edhe institucione shëndetësore. Ka ardhur koha tani më që nëse ju shkoni dhe kërkoni një trajtim në cilin do spital kudo që jeni në për region, në për Kosovë, atëherë të dhënat e juaja të kenë qasje njerëzit kompetent në mënyrë që të dinë për çka është fjala. Ju rallëherë shkohet nga ndonjë region në vijet në qendër dhe fillon përsëri trajtimi krejt prej fillimit. Unë jam e sigurt se në emisionet e juaja edhe ekspertët shëndetësor do të jenë në gjendje që ta trajtojnë edhe më mirë, t'ju shpjegojnë mirë, po kjo është një gjë shumë e mirë që i pret qytetarët e Kosovës që me të vërtetë të ketë një përfshirje të digitalizimit të dhënave, duke respektuar të gjitha ligjet që janë në fuqi, sa i përket privatësisë dhe qasjes se kush mund të ketë qasje në ato të dhëna, atëherë do të thotë kjo është një hap tjetër që do t'u ofrohet. Ndërkaq sa i përket Veriut, vetëm dua të shtoj se krejt këto që i përmendëm gjermë tani zhvillimin ekonomik dhe mënyrat se çka parashihet në qeverisjen Haradinaj, unë dëshiroj dhe apeloj nga këtu që edhe qytetarët e Veriut, pjesës veriore, të cilët janë qytetarët e Republikës së Kosovës, do ta ndjejnë veten me të vërtetë se janë pjesë e Kosovës. Vetëm një zhvillim i mirëfillt ekonomik, kështu si është planifikuar me koalicionin fitues, do të bëjë dhe do ta sjellë ndryshimin atë që ka munguar gjermë tani dhe qytetarët edhe në pjesën veriore të Kosovës do të fillojnë të shohin se me të vërtetë ata kanë qenë, mirë po do të ndjejnë vetë me zhvillimin ekonomik se i takojnë Kosovës dhe janë qytetarë të Republikës e Kosovës të barabartë me të gjithë të tjerët në Kosovë. Edhe një pyetje shkurt, një minutë, pastaj kemi edhe pyetjen e fundit, që se jemi ka fundi emisionit. Çfarë përmban tjetër programi juaj për gratë? Përveç atyre që folëm në tani po i them se pikrisht ndolem te tema se një prej pikave kryesore mund të them se është trajtuar mjaft gjatë
ishte edhe vetë pushimi i Lehonis. Thash se nga vizitat pikrisht është kjo tema që është nxjerrë nga konsultat e shumta që kemi bërë me gratë në përgjithë Kosovën dhe ka qenë ajo pengesa kryesore me të cilat ato kanë kërkuar që të ketë një trajtim. Ju e dini se gratë dhe vajzat diskriminohen sa i përket punësimit, jo rallëherë në sektorin privat, për shkak se kemi një zhvillim shumë të ulët ekonomik dhe bizneset në fakt nuk mund t'i përballojnë obligimet që i kanë ndaj grave dhe vajzave të cilat punësohen. Ju e dini se një 3 mujoshe pagun, do të pagun nga vendi punës, pastaj pagun mirëqenia ministria e cila ka për ministria e punës, dhe kështu që ne kemi diskutuar mjaft gjatë dhe jemi pajtuar që me të vërtet obligimin, përderisa Kosova nuk e arrin një zhvillim të qëndrueshëm ekonomik, ku bizneset private kanë mundësi të mbulojnë shpenzimet për gratë dhe vajzat të cilat i kanë të punësuara, është marrë qëndrim që me të vërtet këtë obligim ta marrim ne, ta merr vetë qeveria e Kosovës, sepse kjo do të ndikoj që gratë dhe vajzat të punësohen më shumë në sektorin privat dhe kuptohet kjo do të jetë për një periudhë të caktuar kohore, sepse është e pamundur që buxheti i shtetit të marrë një obligim të tillë. Pushim të Leonis, do të thotë ne kemi parapar për një vit, sepse nëse e shihni edhe në vendet e regjionit, në Maqedoni, në Bosnjë, në vendet në Kroaci, do të thotë është një pushim deri në një vit dhe është një përparësi sepse në këtë pushim të Lehonis burri dhe gruaja do të zgjedhin se cili do të dëshirojë, që deri më tani kemi pasur një diskriminim sa i përket kësaj, sepse burri do të thotë ka pasur vetëm një 5 ditë pushim diçka, ndërkaq tani do të jenë të drejtat e barabarta dhe ata do të vendosin se cili do të qëndrojë të kujdeset për fëmijën. Ndërkaq po dëshiroj të them edhe një herë, sepse kjo do të bëhet vetëm me një qëllim. Bizneset në Kosovë kanë nevojë për një shtytje, kanë nevojë për një zhvillim. Andaj shteti, qeverisja Haradinaj, do t'ju mundsoj këtë duke marrë një obligim për një periudhë të caktuar kohore, përderisa Kosova të arrijë nivelin të tillë që bizneset të mos të ndjehen me barë në momentin kur duhet të punësojnë gra dhe vajza. Faleminderit shumë. Zoti Hasani. Po, do thotë në gjithnjë vëmendja e qytetarit tani është më e madhe se çdo herë, sepse këtu besoj që këtë koalicion të madh dihet epilogi i zgjedhjeve 11 qershorit. Domthonë ky koalicion do del fitues bindshëm në krye me zotin Haradinaj. Ne si nisma për Kosovën i kemi besuar zotit Haradinaj dhe vazhdojmë të besojmë, të thotë edhe në implementimin ku po flasni për çështje ekonomike. Veç me lejoni ta them kur e tham këto çdo familje nga një i punësuar këtu, ku e tham përfshihet një pako sociale. Duke përfshirë këtu, domthonë paga minimale duhet rritet, të cilët sot ekziston 170 euro. Domthonë natyrisht të drejtat e punëtorëve, duke i zyrtarizuar se sot duke ditë gjendjen se ka dhe shumë të punësuar që janë, të cilët nuk janë të deklaruar në administratën tatimore të Kosovës, besojmë që edhe këtu duhet, kur them të drejta e punëtorëve, sepse natyrisht duhet punëdhënësi që të kontribuojë edhe në trust pensional edhe që të jetë edhe tatimi mbi pagën, kështu që ne mendojmë që është në këtë pako sociale janë të përfshin të gjitha ato që mund të themi rreth të drejtave të punëtorëve. Po, kemi edhe ka 1 minutë, e kemi kaluar kohën, po edhe nga 1 minutë po u jap. Pse duhet që të votohet ky koalicion? Sepse fuqia vendimarrjes gjatë këtyre viteve ka munguar, pra nuk ka pas guxim më marrë me tema të mëdha, të cilat do ta përmirësonin cilësinë e jetës së qytetarëve. Kemi pas një stagnim të plot institucional dhe kjo ka mundësuar që të iket nga problemet reale, sepse ky koalicion do të merret në mënyrë serioze me zhvillimin ekonomik dhe përkrajnë e ndërmarrjet vogla dhe të mesme. Ka veprime konkrete të cilat janë tematshme, të cilat platforme të cilat ka rezultuar nga bashkëbisedime me qytetarë, pra nuk janë vendime dhe veprime kabinetike të njerëzve të cilët nuk kanë përvojë, dhe mbi të gjitha fillimi i ri është ai i cili hap perspektiven duke mundësuar zhvillim ekonomik, duke mundësuar rritje ekonomike prej 8%, por në asnjë rrethon, po e përsëris, në asnjë rrethon me rritje të taksave, sepse kemi pa që gjatë viteve të kaluara, vetëm në vendim që të madh që e ka marrë qeveria e kaluar ka qenë
rritja e të vëshes nga 16 në 18%. Pra ne do të arrisim buxhetin, do të arrisim mundësinë e përkrajtjes buxhetore për qytetarët tanë, do të arrisim ekonominë për 8%, por këtë do ta bëjmë duke e rritur aktivitetin ekonomik, jo duke i rritur taksat. Për këtë arsye, unë i ftoj gjithë qytetarët anë në Kosovës që ta shohin, ta përkrajnë atë koalicion i cili ka mundësi me marrë vendim, që din dhe që ka qartë ka përdojnë me shku, jo ata që vendnumrojnë dhe jo ata të cilët parimisht në baza ditore nuk e njohin shtetin. Faleminderit shumë. Dëshiroj të shtoj se me të vërtet është kënaqësi shumë e madhe që do të kryetari Haradinaj, kryeministri i ardhshëm i Kosovës, pra ka marrë besimin e Partisë Demokratike të udhëhequr nga Kadri Veseli dhe partnerit e koalicionit Nisma nga zotri Fatmir Limaj. Tani po them se me të vërtet 100 ditë që i kryetarit Haradinaj, kryeministrit të ardhshëm, ende po përmendet. Unë dua të them se pas 11 qershorit fillon dita 101. Është një sinergji e njerëzve ekspert të fushave, do të thotë që kanë bërë një dakordim të gjitha programeve dhe po e përsëris edhe një herë në leadershipin e Kosovës vjen një njeri i cili ka guximin të marrë vendime të mençura në interes të Kosovës gjithmonë. Prandaj jam shumë e bindur se koalicioni është koalicion fitues me kryeministrin Ramush Haradinaj. Faleminderit. Faleminderit për juve. Po, Stesan. Po, dhe mendojmë në thonë që është koha e fundit që të kthejmë besimin e qytetarit. Duke ditur se këta lider që udhëheqin sot partitë politike që jemi në koalicion kanë marrë vendime edhe në kohë më të vështira dhe besojmë se do në kohë që dinë dhe mundën t'ia dalin dhe mendojmë që është shpresa e vetme për zhvillim të këtij vendi. Faleminderit shumë që ishit pjesë e debatit për zgjedhjet në televizionin publik të Kosovës. Shikues të nderuar, faleminderit që na ndoqët natën e mirë.